πάλι στην αυτομισθόνη εδώ, άγωνα μέχρι που πεμπετήμε. Πρέπει να δούμε τα κούτσου που να δούμε πατώει, δεν το δούμε και εδώ γύρω το είχε μια πιέση μια φαρτίδα. Με τσέστη τι έντερα σκούφιλο, είπα σε όλη τη γη την πυρονάδη, με τσέστη αντί τον διάλογο, πεσόει τη πρεσόει, δεν το κόει ασόν το γύρι, τι κολέγιο, το δεν το γύρι του αι, τη του δεν τρεξή, με τσέστη αφούνε. Unë e përshëndet në fakt, e përshëndes këtë iniciativ të kolegët mi, në që debatet që ne kemi në salat e auditorve në universitet, të mos betëm vetëm brënda atyre mureve, por të pak në të ketë një honë që dhe në media apo dhe në opinionistë të tjere. Sidomos për çështjet të cilat janë tepër të rëndësishme dhe që të rreqin vëmendjen e opinionit të studentëve, të juristëve apo të profesionistëve tjerë të së drejtës. Sigurisht që disa prej çështjeve në të drejtën kushtetuese ka rëndësi për opinion, ose bëhen të rëndësishme kur lidhen me një element konkret ose me disa element konkret. Qoftë në këtë fushë, qoftë edhe në fusha tjera, sepse pa i trajtuar teorinë, ju e dini shumë mirë që kushtetuta është akt i themelor i një shteti dhe sigurisht ka mbaruar. Duhet të shpreh gjykatë. Dhe ju e dini shumë mirë që vendimi gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë çështje. Pra ju e dini shumë që vendimi që ka kushtetuese ka karakter përfundimtar i detyrimit. Dhe kjo pjesë shkruhet një problem në mënyrë më të gjerë, se ku efektivisht, pra në realitet, ku që e deputat, pra në drejtuar. A ka lidhje fillimi punës prej ti me konstituimin e kuvendit ose mbledhjen e parë të ti, nga e drejta mbledhjen e parë. Pra kemi një hapësirë, një hapësirë, nga shpallë i rezultateve zgjedhore deri në mbledhjen e kuvendit të ri të zgjedhur. Kjo do të thotë që kuvendi i ri konstituar në mbledhjen e parë. Por është dhe quhet i tij, mandati i deputetit. Por në këtë moment realizohet pas parë. Në këtë periudhë kohore do të quhet i tij në betimin, ai ju dini shumë mirë që gjithë deputet në mbledhjen e parë bëjnë betimin para kuvendit. Madje teoria e drejtës kushtetuese pranon që në këtë hapësirë në këtë ende duke parë një çështje mjaft të ndjeshme për opinionin publik, siç është ajo që po diskutohet së fundmi mbi papajtueshmëritë e mandateve kushtetuese, mandatet e deputetit në Kushtetutën e Shqipërisë, mundësitë e papajtueshmërive, sidomos ato që përkasin ndalimet që bën Kushtetuta në 970 paragrafin e 3, Departamenti i Drejtësisë vendosi të krijojë një debat hapur sot me midis kolegëve, sidomos ata që janë specializuar në drejtën publike dhe drejtën kushtetuese, studentëve dhe ekspertëve të tillë në fushë. Është një traditë që Departamenti i Drejtësisë e ushtron sa herë që ka një çështje të ndjeshme për opinionin publik. Është një traditë që ne do ta vazhdojmë. Sot u mblodhëm, ftuam të gjithë ekspertët, edhe ekspertë pavarur, të diskutonin mbi këtë çështje konkrete. Debati ishte mjaft interesant, morën pjesë aktivistë edhe studentët tanë të interesuar, u fokusuan në pika konkrete, në kur momenti kur kushtetuta përcakton se fillon mandati i deputetit, duke parë se ka dy teori, njëra ajo e parashikuar qartësisht do të thosha nga 71 i kushtetutës, momentin e shpalljes nga Komisioni Qendror Zgjedhor dhe momenti tjetër ku pati një doktrinë minoritare pra në momentin e betimit. Ndërkohë që kjo nuk është pranuar nga gjykata kushtetuese në vendin e saj, e cila ka qartësuar qartësisht këto dy momente dhe fillimin e pasojave juridike të mandatit deputet. Pika më e debatuar dhe ajo që hasi në debat dhe në dy përplasje doktrinash ishte sa i përket pikës 70 ndalimit që pikës në paragrafit 3 të 970 të kushtetutës, ku pati nga ata kolegë që pretendonin që çdo lloj ndalimi duhet të ndëshkohet me penalitetin e madh që shikon kushtetuta për heqjen e mandatit, pati edhe nga ata kolegë që bënin një ndarje midis aktiviteteve apo pasis aksioneve pasive dhe aktive të një deputeti në një shoqëri. Mendojmë se nxorëm disa konkluzionet, cila do t'jenë të nevojshme për krijimin apo forcimin e opinionit publik. Që do të thotë, nuk do lejojmë, ose të pak në do, përpiqemi që ato opinion që është formuar, ta përforcojmë, atje ku është normalisht, kur mendojmë një të një, apo ta kundërshtojmë atje ku opinioni joni ekspertëve të ndryshën nga opinioni i masës. Cili është mendimi studentëve për të gjërë? Fura re një interes mjaft madh. Ju e dini që çdo çështje që debatohet, sidomos kur debatohet në nivel opinioni publik, ngjall interes edhe studentët tonë ishin mjaft interesuar dhe normalisht sot u qartësuan dhe më shumë duke dëgjuar pedagogët e tyre në një diskutim të ashtu. Është konferenca e parë që zhvillon në këto vite apo për bënë traditë? Jo, absolutisht. Në Departamentin e Drejtësisë në Universitetin e Vlorës ka një traditë mjaft gjatë. Ka një traditë pothuajse për gjitha çështjet diskuton. Faleminderit. Faleminderit.